Sit. Sembra come se tu ti attacca, va? Da solo. Sit la pa. Pa che ci tocca? Pa? Pa, meglio. Ci tocca, ci serve, muse. Lo hai facet. Muzitur. Pa, mersi ta, hey. Pse ma hi qit sa njot, pak, pak i qit. Qit e mërë, dhe i qit. I mirë, qit. Këtë e dje ki qit. Hey, shka po bojmë sonte një ma? Sonte për lyhe me parfum. Prej, prej. Të regjie. Por, zëtë, pse ki qit keshë se pra mënë? Këtë diçka të zëmë. Pse mërë, po shka po bojmë? Pse t'ines? Pak, mërë bojmë. Shka e ka bojqët, pse prej keshë ta? Me prej ka të debalu thanat më shkuar, se kena me usua, dhe ajo. Mami, a je mami janë kja? Jo, mami, jo, po du. Do të në shu vomen, se. Ku, shfaqe, pse pa se pravdan me kita se dhe. Shfaqe me pravdan me kita se dhe. Ka. Po se. Shka po bojmë bujë sonte. Ja, sonte e minus nga përë, ka gja po vare, sa më të përbojmë, dishka me lytën kanë qëtë. E bojmë dhe? Me lytën e? Po, me lytën. Ka problem, e që me bojmë lytën? Ata që bojmë Frankfurt, edhe kanë prejtë mirë për Gjigo, të ta përbojmë sonte. Ta është të qëva, unë torbën qëva poshtë. Torbën në mala? Po. A një dhe, po në gëmë ka, ka për regullohë shpet. Po, që dhe për 2 minuta? 12 sate do të një shullomen. E lë shojmë, se zbo të kja mjeti dina, të shkëra më dhe. 400 km rrugë i ki. Sonte nuk thejmë në këtu. Jo, a? Ja. Po bujke ma dhja, a? A tje në Stabrek. E, lozaj, hadhe ma shpet. Du më shku të lica luna. Më më qyte. Ha, o. Hej, hadhe. Hej. A. Shka në bujmë qëta sanë, sonte? Qëta, e, a me ka bujmë edhe puce. A dadhe në pa. Po. Ku dadhe? Me ta qarabat, ku shme mua mua qarabat. Fila qarabat, dadhe. E, pse për poshtë ti të bë, pse për bën nervoz ti. Po bëj se bëni shrak, bambo. Ka shi mama sa po mama. Jo, jo, nuk i desh se 3 ditë ku ndesh shrapa. Do shi mos. Ka dashë burrë që kemi një aftë ne. Do shme shrapat e mia, mos po vdal thash me rëndy por ku ja. Ku se bëni shrak. Shoh, po mama, shoh mos. Ka shoh bëmë. Ja, hesën për kanalizim do të bëjmë. Ti tash e vjen jap ka ku jo vas falçë kështu. Ti pun kokë. Ai do të ali. Ai se rezia për ku. Ik mërmës. Ja, shka sot të vëjë ka... Qështë dhe mundë në shërëpët e huja dhe dhe shëta dhe huja? Shë më bërë martë i skaldovë të ta dy mrami e kemi, na që gjasht natë jemi këtu. A ne, gjasht natë? Sporat e djallë, nuk dita gjo. Hatë ma shpejt, dalë me që dhejë pa shërëpa. Ja. Shtarë, dalë me... Hej. Si. Falë. Do më thonë puce për bojëm, lytën, edhe me pikë qëtër? Çfarë çata me kokë? Shkopin, po do të çata me kokë. Si e kemi me shkopin çata me kokë edhe telefonin, prit. Qërë 10 minut, ja. E, ose! Ha? Kushke? Kushke? Kje kjo këtu poshtë, në recepcion që rrejnë. Shka, tha? Tha, a dhe një më najtë tha dhe sot? Po? Ose për mdrushë tha dojmë i shu, tha dhomen. Po, shek ati. Pas ora 12. I thash, valla për qe, thash, ne këshim maj, thash se hotelja të nga pëlqy fort. Po? Thash, po kjo nuk në valla për neve, valla për menagjire i tonë. Ja, të rrështë. Shka tha, jo? Pa, se kushin ju. Po? Thash, ne imi artistat njotën të Kosovës. Kosova. Tha që që... Shau Shpiler. Shau Shpiler, po. Jam Shau Shpiler. Shau Shpiler, komikën. Kosova. Po. Tha, tha, komikën i lja, thash, po. E ditja. Tha, e, komikën i menager, thash, e kemi shu, thash, një shqiptar, thash, e këtu vit. Po. Jo. Thash, e, thash, thash, në varat, këta e në pagun, thash, të hoteli i mirë në dze. Tha, jo, tha, a disham, tha? Shë, tha? Tha, se kemi dita që një artist, thash. Ua. Tha, se këshim shu një apartman qeta, tha, dhe matë mirë, ma më kukë, po. Ja, mirë, baba, tha, mirë, sa problem, këj, thash, në regull. Shë, tha, dhe vetë, dishka? Thash, po, më falë, sa problem. Po? Tha, unë në gjitha një humorist shqiptar. Qëëë? Thash, që, po, unë që gjitha. Gjitha, du? Thash, e kome në gjitha, a dishka, tha? Ha? Qabil. Qabil? Thash, qëbili? Qëmili? Tha, ja, ja, po. Me për ku që të të kati, me për që ka digi i korri, për bel me së për zonë vëllë. Ej, ditë që të personajë i kiluj, me që mirë i për të ndjojë të përnë. Tha, a të shumë tha? Shumë tha? Tha, ka mundësi për tha mi po tha një fotografi, një autogram, ma vëllë. A, më në bërë, bërë. Po, tha shumë problem, tha shumë si që drypim, tha shumë të rruhu. Po. Tha shumë si të rruhu, tha shumë drypim poshtë. Thash edhe s'osh problem, thash del fotografie, ta jep autogramit, thash pa kurra problemi. Tha e me ndisë se më ka pres, tha. A jo? Po. Shkaj tha ti? Thash që, thash na skry, thash ke pun për 10 minuta, thash na hija të posh, thash e me komplet. Po. Thash e me t'u i palu së torbe dhe sana. Po. Thash vim, thash që ki qef, thash marrë dhe koncept, thash me dhe në shmarë, po i thash. Eresh. Tha, për zotë thash që më në rarë punës, thash e parë, thash e kësha lotë. Ben. Krit,
Që të fjellë, që të ashtë aty në telefon? Ti furia jo, edhe ty ja? Telefon të? Që aty ja? Po. Pse? Hi. Shumë rrak. Po, a? Shumë rrënë si madhe je, bërë pasha syte. Edhe ti shumë vetë, bërë burë. Ka ti amë njëve shka folja. Bal! Bal! Se ti marrë me pasha syte bëllit. Hi, ti ma garë në kopa. Ti deve në kopa, shpa pytje bëllit. Pa e garë e ka bërë. Pa, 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 pa.